Në kuadër të fushatës për dhurimin vullnetar të gjakut, banka e gjakut në spitalin e Bulqizës është ndalur në qendrën shëndetësore Shupenz. Personeli i kësaj qendre shëndetësore, por edhe banorët të zonës, janë përgjigjur pozitivisht thirrjes për të dhuruar gjak. Mjekja e qendrës shëndetësore Shupenz, Lueda Goxhi, tha se qytetarët ashtu si dhe në vitet e tjera dhuruan gjak për pacientët me nevoja urgjente. Ne ju bashkuam fushatës së dhurimit të gjakut, i gjithë stafi ishte pjesë e këtij dhurimi, gjithashtu bën fushat paraprakisht dhe patëm edhe persona të tjerë që janë pacientë të qendrës dhe banues të zonës. Bëjmë thirrje personave në përgjithësi, në qoftë se kanë mundësi dhe kanë dëshirë të dhurojnë gjak, të bëhen pjesë e kësaj nisme. Një nga dhuruesit e gjakut në këtë qendër shëndetësore tha se kësaj nisme i është bashkuar prej vitesh për të shpëtuar jetë njerëzore. Në kuadrin e ditës për dhurimin e gjakut, normalisht një zbatim edhe në planin human, dhuro gjak shpëton jetë. Edhe është gjë e mirë, është gjë e mirë. Është një humanizëm tepër i bukur. Sasia e gjakut të dhuruar do të përdoret për nevojat e spitalit të Bulqizës.